vizitat, po mendoni se atër po delë që po zos fjallin. Thank you for asking that question. Faleminderit që kërkuat këtë sqarim. Jo ta përshkruani vizitën. Thjesht na thoni sa vizita dhe ku? Një qast, është mirë që mos flasim një kohësisht, një herë azi. Pra, na thoni dhe një herë, sa vizita dhe në cilin vend keni shkuar? 4 vizita. Malishev, Baj, Pagarush, pastaj anej ka qafa Dulis, Belanic, Ngucat, Derin Senek. Vizitin e tret, jemi nalë nga paramilitarët sërb në pej, sepse dëshëronim shkonim në Glëgjan. Në Glëgjan në pes, këthuaj se në kishën katolikët Glëgjanit, jenë mbledhur me mija shqiptarë të zhvendosën, mirë po paramilitarët në kanë këthy në pej, në kanë kërcnu, edhe kanë thonë nëse vazhdo një tutje, edhe nëse vetëm nalim me një vend, me një herë kena me ju vra, dhe më thonë edhe në kanë detyru me këtë në Prishtinë. Vizita 4 ishte në Qeras. I'm sorry, where was the fourth visit? Po na thoni kush ishte vendi i katërt, ju lutem? Sepse morëm informacione se popullata e Drenicës ishte në gjendje pa përshkrueshme, pa besueshme për ju, pa imagjinueshme, dhe kemi dashur me shkuë kuptohet duke rrezikuar jetën tonë, me shkuë edhe me pa popullatën civile në ato zona Drenicës dhe jemi nalë fillimisht në fshatin Qeras. All right, so... Në rregull, që të sigurohemi që kemi kuptuar si ç'duhet, ka pas 4 vizita të planifikuara, bët 2 vizitat e para, në vizitën e tretë ju penguan autoritetet serbe, dhe në vizitën e katërt ndaluat në Qirez. Kështu ishte? I want to focus on... Tani të fokusohemi tek vizita e katërt në Qirez. A ju kujtohet data kur ka qenë kjo vizitë? Ju penguan 20 ashtu shtator 1998. Në Qirez. Shqeçani janë 25 vjet. E kjo shka kemi përjetuar. Po shta Bibli se ka shumë të marrë me ulën këtë karrikë. Vizita e katërt në Qirez. A ju kujtohet data kur ka qenë kjo vizitë? Sepse ne kemi shku me kravata, me makina si ndasëm, dhe kemi shku dhe më thonë, i të regoa pëse kemi shku. Dhe në Qirez dhe mund kemi qenë nështë atë 30-35, se nuk du me spekulu, se mund tjetë dikush në numër më pak më shumë, po këtu ka qenë prafërsi. Me makina si ndasëm. A ju kujtohen emrat e personave që ishin delegacion, personat emrat e deputetëve që kanë qenë atë vizitë? Shqo pak, kam një vretje nda këti trupi gjykusë, nda jush nuk më këni lonë një fletore këtu për me mujtë me i pas këta emra, si janë 25 vjetë, edhe ka njerë kemi harrojmë edhe djeshka kemi bo. Kure kemi prasysh qka kam përjetu, atëre vërtet ka mundësi unë e haroj, edhe mund dalë atër se nuk jam i sinqertë dhe i drejtë, a unë shumë kam dëshirë me thonë dëvërtetën, të vetëm dëvërtetën në këtë gjukatë. Janë, kam qenë unë kryetari i delegacionit, ka qenë zonja në Kibe Kilmendi si zavendëse e kryetari i delegacionit, një zonë të cilën ma vonë sërbë ja kanë vra edhe burin edhe dy djemtë, mu me i kanë vratë 12, dhe më thonë, kanë qenë edhe deputet tjerë, Jusuf Telaku, Agim Krasnishi,
Asim Dërmaku, Sokol Blakaj, Agim Krasnishi, Nedi Bardhi, emnat i kini ju, po ata emnat që i kini që i kam dhonë, ata emnat janë. Në një mëj me arutër. Thank you. And faleminderit. Nëse ka diçka që t'ju ndihmoj për të rifreskuar kujtesën, ne mund ta bëjmë me lejen e trupit gjykues. Prandaj, do e lutja sekretarës së gjykatës që me lejen e trupit gjykuores të vendosim në ekran materialin që ka numrin RN SITF 000 55872. Ju kërkojnë yes, edhe një herë. 55 55 8 783 deri në 00 55 996. Te ky dokument na nevojitet faqa 90 deri në 91 në PDF, për ndryshe ka numrin 55872 në anglisht dhe me 73 në gjuhën shqipe. Sir, do you see that document? A shihni dokumentin që keni përpara në ekran? Right. And are those the rregull? A janë këta emrat e delegatëve që kanë qenë në qyres? And to the right of the në të djathtë për krah e emrave, filloj me ju. Është emri juaj? Dhe thot PLK. Çfarë është PLK-ja? And following down më poshtë, po ashtu janë shënimet në të djathtë për secilin nga individët. Këto akronime janë për partitë politike të secilit delegat? Demokratike Kosovës, PSDK, Partia Shqiptare Demokristiane, PPSH, Partia Popullore Shqiptare, BSPK është sindikatat e pavarëna, FRLDK, Front Mirënor i LDK-s. Këto janë akronimet e partive. So, my question is... Pyetja ime është kështu. Pra, akronimet në të djath tregojnë për kartësinë e politisë politike të personit, për shembull zonja Kelmendi ka qenë në LDK-s, prandaj është akronimi në të djathtë. Thank you. All right. Faleminderit. A mund të na përshkruani si shkuat në qyres? Do me thënë, a shkuat bashk me një makinë, a ishë në veturat të ndara? Këtu jemi afer shumë persona, një makinë nuk ka mujtë më nga dërgu atje, kanë qenë disa makina, dhe unë kam qenë me zonin Kelmendin në makinën e parë, dhe tjertë kanë qenë pas nesh. Jemi nalë në për punktet polisore, jemi kontrolu, jemi fy, jemi kërcnu, por ne kemi vazhdu tutë. And when you say that you kur thoni që ju ndaluan në një punkt serb, a tha që ju ndaluan në një punkt serb? Se gjithë rrugën ka pas punkte dhe pika serbe, paramilitar, kushtar, polic, kriminel, fashista, rasista, serb, shka të dush që ka mujtë me pas atër në Kosovë. And po ju e kaluat punktin. Ndryshe nga bizat e më hershme, ju arritët të kalonit këtë punkt dhe të shkondit në qires, apo jo?
kishim dëshirë më shku, por ata kanë mund edhe me na kthy, kanë mujtë edhe me na bërgos, kanë mujtë edhe me na vra, na kena qenë përgatitën për gjitha variantët. And my question is, did... Pyetja ime është kjo. Ju ja dolët që ti kaloni të gjitha këto punkte dhe të shkonit në qeres, të mërinit në qeres, kështu? Të më qeres. Did you encounter... A undeshët gjëkundi me u që kënë gjatë uftimit për në qeres? A u hasët më sakt? Në qeres kemi pa njërët qerezit, dhe më thanë, pjestar të UÇK-s, fillimisht kam shku në gjamin e fshatit, e cila më kujtohet ka qenë edhe bombardume nga forcat serbe, edhe kam vizitue popullatën civile, smuarit, fëmit, të cilët ishin në gjami, në gjanje pa përshkrushme, në gjanje të mëruse, në gjanje të trishtimi. Më thonë, kam bisedu me ta, kemi bisedu me ta me jodhon korajo, sepse pak po gaboni që s'pëm leni me përshkru pak ma gjansisht, se pas vizita na jemi këty gjithmonë në misionin vëzhgus Amerikan edhe kemi bo lista shfar nevoja shkan populatat civile dhe sa më kujtohet me makinat e kryqit kuq ju kanë dërgu ndihma populatat civile. Kjo ka qenë misioni jo. Kështë që qeras kemi vizitu dhe shkollën, pastaj kemi vizituar, është ka një zyre, thonin, qendra për informim me LDK-s, nuk e di, një zyre, mërën si është që kemi hinë një zyre, mërëna për me mujt me i pyt banorët për situatën në qeres. Sir, I appreciate... Zëtëri, e vlerësëm që ju do një të na jepë në më shumë halësi, por, para se të shkoni në qyres, dhe doja të pyes ati qka dhe pyes dhe kur të më rinë në qyres. Unë pyetin e kishtë takë shtu. A u hasët me u që kënë për para se të më rinë në qyres dhe më duket se ju thatë që u hasë me u që kënë në hyre të fshatit, kështu? Makinë, cila kishtë shenjat, se detalet është problem me i mënu, me kujtu, në fakt, me kujtu, por ajo s'ka folë asë gjamë, ne kanë lëviz, edhe ne nuk e kishim shqetsimin fare nga pjestarë të UÇK-s, shqetsimet tona ishin për gjendin e popullatës civile në të zonë. Dhe me thonë drejten, kër i këna pa UÇK-n, jemi gëzu shumë dhe jena një shumë krenarë. A e dini, nëse ishte në djeni u që këja para prakisht për vizitën tuaj, para mbëritis në qyres? Në djeni, sepse në Prishtin ka qenë një zyre e u që kës, ashtë të qujtën zyre, në mandë të cilën e ka drejtu e Zotë Adem Demaci, aty sa dione ka qenë notara për këthysa, nuk e di shfar roli ka lujt Albin Kurti, kryeministri i tashëm, dhe ne me thonë drejten nuk e kemi njëftu atë zyrë, sepse nuk e kemi pat arsyshme që deputetet e kuvendit Kosos, dhe me thonë, nështëta ka qenë edhe gabimi yni, por nuk e kemi nuk du me spekulu, dhe ma nuk i kena njëftu, dhe u që këja nuk ka qenë djeni se ne dhe të shkonim në qeras. Had your... Vizitat e më hershme, para se të mërë në qeres, ishin bërë publike në media? Sepse unë e kur njëtën time s'kam dasht me bo takime dhe më thonë asë vizita sekrete. Gjithë gjë e kam bo njëtë publikisht. And so did you...
Pra, a mendoni ju se u qëkoja ishte në DNI, sepse vizitat tuaja të më hershme këshin qënë publike në media? Më kështë qënë DNI për shkak të kësaj? Me ditë, se nuk i kam pytë, a kanë qenë DNI, kanë mujtë me qenë DNI nga mediat, kanë mujtë mes me qenë se këta nuk kanë pasë shumë kohë me marë me media, për jënë marë me terrorin sërbë edhe me mbrojtë popullatën civilë. Kështu që nuk kam dëshirë me spekulu. I'd ask the court, do i kërkoje trupi gjykues që të lejon të paraqitjen në ekran të dokumentit 034236 dhe në 034287. Brënda këture faqeve, duhet paraqitet në ekran faqe 034241, në versionin anglisht dhe në versionin në shqip, faqa 034236. Në fund të kësaj faqe, edhe në gjithë është mundur të kalojë tek faqja pasardhëse. My apologies for the Albanian. Ju kërkoj ndjes. Për versionin në shqip, besoj që numri i faqes që duhet paraqitur në ekran është 034250. Do you recall giving... A, ju kujtohet të keni dhënë një tjetër dëshmi në nënbetim për këtë rast në vitin 2014? Nuk muj me majtë ma. Sepse nuk më keni lanë asë shënime me pas. Kështë që nëse më lejoni, i kësha thonë vetëm një fjalë për vetën time, nëse më lejoni trupi gjykusë. Just for now, just answer the question. Gjykatëse, për momentin ju lutem thjesht jepini përgjigje pyetjeve që po ju bëhen. Prokurorja, siç udhëzohet nga gjykatësi, pra dokumentin e kemi këtu përpara ekranit. Vërtet që nuk keni mundësi që të marrni shënime, por dokumenti për cilin ju pyet është ky dokumenti që keni në ekran. A mund ta shikoni dokumentin, e shihni do dokumentin që keni përpara në ekran? Kjo pjesërisht. Do you see here where you talk about... A shihni këtë pjesën kur shihni për UÇK-n që haseni me UÇK-n përpara të futeni në fshatin Qirez. Prokurori ju pyet, ju i kishte thënë që po shkonit atje? Ju thoni që po, dhe ata mund ta kenë duhet ta kenë ditur sepse kjo ishte në media dhe mund ta kishin zbuluar po ashtu edhe përmes personave ose njerëzve vet. Ai kujtohet të keni thënë këtë gjë prokurorit dëshmitar. I qartë isha, edhe pse këto jenë irrelevante, për mu, për ju mujnë me qenë vendimtarë, këta di unë. Dhe thonë, a ju kemi thonë, a kanë ditë, a se kanë ditë. Dhe thonë, ato jenë sene që kanë do para 25 viteve, dhe kjo është një mundi madhë, më na... pytë sërish gjitha detalit, se për mi fullna për gjitha detalit ka që dash me pas një video kamerë edhe me mujtë tash me nqizu kreta të vizita edhe mujtë me i majtë men. Për nëjshë e na jemi ka flasim për një gjysëm, për një qerek shekullit një gjarje që ka ndodhë në rrëthona lufte, a josh ka kemi përjetu gjatë lufte pas lufte, është të manë që... po shtirë na me ditë ka njerë dhe më na pytë si e kemi armën, nuk më na me aqëllu.
So my question again. Përsëri, pyetja ime është kjo, dëshmitar. A ju kujtohet që keni dhënë këtë përgjigje? Pra, ka fjallën për pjesën e përgjigjes që ju thoni që... Pra, pyetja ishte që a ju thatë ju atyre sepse po shkonit atje? Dhe përgjigje që i jepni është kjo. Po, po ata edhe duhet të kenë ditur, sepse kjo ishte në media, dhe mund të kenë gjetur, konstatuar këtë gjë dhe përmes njërës vetë vetë. Tani pas e lexove këtë pjesë dëshmisë tënde, a e të kujtohet të kesh thënë të prokurorit? Mund të kenë ditur, edhe sot po e konfirmoj se mund të kenë ditur, por edhe mund të mos e kenë ditur. Unë nuk mund me ditë shka kanë ditë ata, edhe a kanë ditë ata, sepse për ne në atë moment ka qenë irrelevante. Por unë e kam mënu se ata kanë ditë sepse ka qenë media. E dishka që është media, është të mund shumë o ditë. Në së kemi shku në sekret, asë kemi shku në së një vizit më sheftas. Gjitha gjoha këna bo publike. I understand. And... E kuptoj. Dëshmitar, asun dhe syve nuk përcaktonë se qa është relevante, apo jo, janë gjukasit ata që përcaktonë këtë gjë. Sa i takon vizitave të tjera humanitare? A jeni hasur me UÇK-n në vizitave të tjera më pashme nga të vizitave që na i përmëndët më herët? Kemi has në pjestarë të UÇK-s gjatë vizitës që kemi pas në komunin e Malisheves, Banj, Pagarush, dhe janë sjell mënyrë bashkëpunuese me ne dhe janë kanë shumë mirë njës dhe falenderus për ne që kemi bërë atë sakrificë dhe ato vizita. When you arrived in... Kur mbërritët në Qerez, ju tha që shkuat e xhamia dhe folët me popullatën atje. A është e vërtetë kjo, dëshmitar? And you've already told us... Na tregua se qëllimi i vizitës ishte që shikohej situata humanitare atje. Si u përshit ju, çfarë bët kur ishit atje folët me njerëzit, më vete, individualisht, bët në një, datë në një fjallim për para një grupi, çfarë ndodhe, çfarë bët më konkretisht atje? Civile për nevojat e tëre, kishte gra zonja që ishin smura, shtazan, fmi, paprend, këmi py për çfarë kanë ata nevojë. Në mënyrë që këtë themin në Prishtinë, për mes misionit vëzhgus Amerikan, edhe unë hasë erit e kryqit kuq, me mujtë mi e dalë ndim asaj popullate. Kemi bisedu, na atje kemi shku me bisedu, kemi shku me i taku, me mledhe informacione, sepse ato informacione posaqërisht kanë qenë transishme për mu, se në atë ko, pa dasht me egzageru, kam luajt rolin e ministrit jashtëm, se s'kishim ministrit jashtëm, dhe unë e kam vizitu këtë qendrat ndërkombëtare botënore, për më mujtë me të regu se shka kam pa dhe shka pëndohë me Kosovën, për më mujtë minimu Kosovës. Kështë që këto ishte qëllimi i kësaj vizite dhe biseda këna pas me populatën lokale Qerezit, por edhe që këshin ardhë nga fshatrat tjerë Drenisë. And about how long did you engage? Për sa kohë folët ju me njerëzit, a ju kujtohet? Për sa zgjati këto bisedat që patët, sa zgjatën? Jo, sa da që të thamë, nuk e thamë të vërtetën. Që është vështirë me thonë, se kemi shiku, por kanë zgjenë, do më thonë, disa minutë që disa orë, një orë, nuk, kështu të tjetë. And after you... Pas ju takuat me popullatën aty, a arriti një pik ku ju ndërvepruat me UÇK-n? Dhe më thënë, jo vetëm që e pat UÇK-n, por që patët marrje e dhënja ose ndërvepruat me UÇK-n. Që thash që në është thonë që është zyre informimit ati fshati, që ka shërby për zyret LDK-s.
unë nuk e di çka ka qenë, po kemi qenë në atë dhomë, edhe këna besedu dhe aty me banorët, edhe i kemi listu e nevojat, e shqetsimet e tyre, dhe më thonë përshka kanë ma shumë nevojë dhe si është situata. Dersa ishim aty, aty dhe më thonë edhe para se mirë kemi taku edhe një, me qenë sa ta kam njoftë, zotin Ganikoci, i cili ka qenë zyrtari LDK-s më përpara, tash ishte, kishte kalu në UÇK, dhe nuk e di çfarë grada është shka ka qenë, s'kanë pasë, po ka qenë, dhe më thonë, tash ishte UÇK. Me ganim disa antarë delegacion kanë pasë dhe polemika, biseda edhe nështa pa dëshërushme, kush jeni ju, pse jeni ju, shka jeni ju, edhe dikush nga shta nga delegacioni nuk më kujtohet, kush ka pasë edhe kritika dhe në UÇK-n, se gjoja ne jemi në Prishtinë për zgjidhjen pasore të çështjes Kosovës me dialog, që kjo ka qenë vetëm një utopi. Me Serbinë s'mundet edhe sot e kësaj dite nuk po mujmë i zgjidhë problemet me dialog me çështje pasore. Kështu që pastaj kemi hymrana, kemi ulë në të dhomë, kena bisedu me banorët. Edhe nëse mund vazhdoj, nëse doni me më ndërprej, me më bo pyti, urnani, unë jam këtu. Thank you. I'll ask a follow-up question. Faleminderit. Do bëj një pyetje tjetër të lidhur me këtë. Unë ju pyeta, a komunikuat me UÇK-n? Dhe ju thatë po, dhe përmendët emrin e Ganikocit. Nga e dini ju që Ganikoci ishte në UÇK? Ishte i veshur në UÇK. Edhe kishim dëgjuar çaj nga LDK-ja. Domthonë ishte kalur në UÇK, ishte vesh në UÇK. And were there other members? A kishte pjesëtar të tjerë të UÇK-s që ishin të uniformum, që kishin uniformë aty? Tu, mërëna, ishëm duke bistur me banorët, brenda ka hy personi me numër një. Me dy shoqërues, tres, nuk e di, nuk është me, kam harru, por ka pas ndonjë shoqërues, dhe na ka pyet kush jemi na. Before we get there. Por para se sa të kalojmë te kjo pikë, a keni parë pjesëtar të tjerë të UÇK-s përveç personit që njohët? Do të thonë ishte njohës se dy persona që keni njohur, ishin një apo dy persona të tjerë të cilët po ashtu ishin të veshur me uniformë? Nuk kemi taku njerëz pjesëtar të tjerë të UÇK-s. Well, do you recall black? A ju kujtohen makina me ngjyrë të zezë që mbërritën me pjesëtar të UÇK-s ato që futën në zyrën e komunitetit në Qeres? Me shiku makina, jam koni prekupu me nëzhu me shumë shqetsim dhe vëmendje atë që më ka thonë, shka më kanë thonë popullata civile për gjendjen alarmante të popullatës për ndjekur, zhvendosur dhe terrorizuar Drenisë. If we could go to... Le të shohim dokumentin që kemi në ekran. Në versionin anglisht në faqen 034242 dhe në versionin në shqip në faqen 034251. Nga mesi i faqes drejt fundit të saj. I think for the English it's a little bit higher up. Për versionin anglisht është pak më lart në faqe, ndërkohë që në shqip është pak më poshtë.
Kur keni thënë dëshmi në 2014 dëshmitar, dhe kur keni qënë duke folur për vizitën Qeres, a ju kujtohet lidhur me atë që keni, i keni thënë, e keni thënë prokurorit, dhe më thënë, ju këtu, si që mund të lexoni, e thonë që kanë ardhur makina të zeza me pjesëtar të UÇK-s. A ju kujtohet e keni thënë këtë gjë prokurorit? Okay, having had that read. Tani që e lexuat këtë pjesë, a ju rifreskua kujtesa që keni parë makina të zeza të cilat janë afruar tek zyra e bashkësisë? Ju kujtohet kjo gjë ta keni thënë prokurorit dëshmitar? Me thënë drejtën, vërtetën e kësaj marshrute, e kësaj vizite që do të dalim më vonë, e kam thënë po atë ditë, dy orë, mas jam këthy nga zonat e luftës. E keni vidon, i keni në qëzimet, e kam thonë bramen zërit Amerikës, e kam thonë në ledhën e kryesisë që jo kam deponu proces verbalin e mledhjes, 4-5 ditë mas asaj ngjarje, edhe mëni me gjithë zërin Amerikës, mëni me gjithë ato, këto tjera që ka kam thonë masanej, këto i kam thonë ditëve kur kam bërë varrimet anëtarëve të familjes, edhe kam harru, kam spekulu, kam jam koni mlëfosën, jam koni i denigrum, dhe man, edhe nuk i marrë shumë. Edhe një letër që kam dërgu para një viti, kam thënë se këto janë për mu çështje të egzagjeruara të mbylluara. Për mu. Mundën mësë me qenë për ju. Please answer the question. Did you... Gjukatësi, ju lutem, përgjigjoni një pyetjes. A e pe makinën e zez apo jo? Gjyra, unë edhe sot nuk e di me çfarë makinë, çfarë ngjyra ka marrë. Right, and going to the next question. Do të kaloj tek pyetja tjetër, që sapo ju bëra në fakt, në çështë keni parë persona të tjerë me uniforma ushtarake. Juve ju bëhet kjo pyetje, nga e dinit ju që ishin të UÇK-s këta? Përgjigja që ju jepni ishte sepse ata ishin me uniforma, disa ishin me tesha civile, por ata që ishin me uniforma kryesisht kishin të veshur uniforma ushtarake të zeza dhe kishin edhe shenja dalluese. Prokurori ju pyet, çfarë shenja është dalluese dhe përgjigja që ju jepni është UÇK, akronimi për UÇK-n. A ju kujtohet kjo dëshmitar që keni parë persona që kishin veshur uniform dhe duke përfshirtu dhe uniforma të zeza së bashku me këto sinjale dalluese në qiret? Për nga një kohë ne kemi dëgjuar nga Prishtina se është tradhitë në radhë të UÇK-s dhe kemi ditë që është UÇK. Personi numër një, e kemi ditë se ka qenë media jo plagos, nuk u plagos, nuk e di ato senet e veta, por edhe shoqërus kanë mujtë me qenë, tash nuk më kujtohet, sepse kanë qenë ato momente shumë dramatike, dhe mund së pëzojmë që kanë qenë pjestarë të UÇK-s, por a kanë pas emblema, mi përshkru që qëllësisht, asë nuk kanë pas mundësi, as ku, as shans. All right, and you started telling us... Në regull, filluat të në thonet që ju fyen dhe filluat të ju merë në pyetje kur ishit atje. Për çfarë ju pyetje u që këja në të zërën e bashkësis? Çfarë pyetje shë bënë? Në fynte, pse këni arë, shka për dëni, kush jeni, qka keni ardhë, dhe më thonë, edhe ne kam lidhë letër njëftimet, ka urdhëru që zonjat, antarët delegacionit, shoferat, gazetarët që në shëqërënin, të kthehen për Prishtinë, dërsa ne kemi metë, digon parafërsisht 13 deputetë, dhe antarët partive të ndryshme dhe që i lexuam pak më lartë. Dhe neve nuk ne ka dhënë letër njoftimet dhe na ka thonë se me ju kemi pak biseda, duhet vënohi pak, duhet ndalini pak,
sepse kemi disa biseda me ju. Pastaj kanë ardhur makinat, edhe na kanë drejtuar për momentin në drejtim pa njohur, derisa kam mësuar se kemi mbrin në Bajic. Okay, well, I want to stay in Qiraz for... Dëshoj që qëndrojmë Qiraz akoma për një qast. A e keni parë Hashim Thaçin kur ishit në Qiraz? Kam parë kur në jetën time. As në Prishtinë, as në Qiraz, tek e kam parë në Bajic me vones mas 2-3 orëve që ka ndodhur rast. If we can go to... Nëse mund të shkojmë tek dokumentin që kemi në ekran, në versionin anglisht është fundi i faqes 030442 deri në fund të 034243-shit dhe në versionin shqip është 034252. Do you recall being asked this question? Ju kujtohet që është bërë kjo pyetje në 2014-ën. Në momentin kur patë të të mbërrit, a keni pas kontakt me antarët të UÇK-s? Përgjigja që ju jepni është kjo. Unë deri në atë ditë kur nuk kam pasur kontakt me ta në jetën time. Por, unë e njihja Hashim Thaçin, sepse disa muaj më herët, a i kishtë dhënë një intervist në një gazetë dhe aty ishte fotografia, shumë fotografi në fakt të ti. Atë e quanin Gjarpri, kushtu që e dija se a ishte. Sabit Gjeci ishte gjithashtu aty. Pas dëgjimit kasetofonit, ata kërkuan që t'i shikni letër njoftime tona. Ne u adhëm letër njoftime tona. Ne u treguam se shumica prej nesh ishin antarët parlamentit. A ju kujtohet a keni thonë këtë dëshmitar? Ka mundësi që aja intervist tjetë nështëta, nuk jam, as ata nuk e di, krejtësisht mas këtë në nxarë. Edhe nështëta atëherë ka mujtë me njoftë, Hashim Thaçin. Fakt, të manë, saj përket përgjezës për Qiraz. A unë e thashtë se Hashim Thaçin, për e të para kam taku në Bajic. Edhe në Paris, në konferenzën e Rambujes. Well, are you aware that Hashim Thaçin... A jeni ndjeni që Hashim Thaçi vetë e ka pohuar, e ka pranuar, që a i ka qënë Qiraz ditën kur jeni ndaluar ju gjithë? Unë mundë me përgjegjë për vetën time, edhe jam përgjegjë për kretë veprat e mija para këti trupi gjykus, edhe para gjithë kuj edhe gjithmonë. You also mentioned individual. Ju keni përmendur gjithashtu individin ose personin një. Atë person, a kishit parë më përpara? Kam pa, por kemi pas një ori për ta. Kemi njoft. Domthonë, sikur që kemi njoft nga Nikoci. Kam njoft në Bajic edhe nga Prishtina edhe në far Tajrdeskun. Domthonë, ka pas njerëz që i kam njoft në Prishtinë. Por Hashim Thaçin se kam pas atë privilegj me njoft në Prishtinë. All right, so getting... Në regull, t'i kthehemi prap delegacionet. Na e thonë edhe njëherë, ju lutem, çfarë ndodhi me gratë që ishin delegatë dhe me gazetarët? Çfarë ndodhi atyre? Këtë në Prishtinë. I kanë urdhëruar mu këtë në Prishtinë, këtë në Prishtinë. And for the delegates who... Për delegatët që vazhdojnë që ndronin atje, juve, qëfar ju tha aty në atë zyrën e bashkësis? Ju tha që jeni në arrest? Nësë ishim në arrest, asë ishim të arrestum. Në thanë që duhet naleni
Me thonë drejten, një delegacion aq i zgjeruar, ta kthejm pak logjikën, edhe të shkonte në për zonat e luftës, me kravata, civil, me makina, jo vetëm të UÇK-ja, të çdo ushtri në botë kish ngrit dyshime se kush janë këta njerëz, a mundet dikush mrena këtyre njerëzve me qenë, që nuk me thonë që ka qenë dikush, s'ka me atë informacion, u flasë vetëm për Gjergjin. Dhe mon, a janë dyshimt, a kanë ardhë me morë informacione për UÇK-n, a kanë, a janë njerëz të shërbimet saktuara që në Kosovë lullëzonin gjitha shërbimet, ruse, serbe, dreqje i viri, dhe më thonë, edhe kanë pas plëtsisht drejt me dyshu. Edhe gjdo ushtri e gjdo vendin bot, kish pas me i nalë, me bisedu, kush jeni ju? Këta, këtë ka qenë në qëllimi i naljes. Në onë mu nalë, me bisedu me ne, me ditë kush jemi në shkadojmë. When you previously tested, kur keni dhënë dëshmimin më parë, a e përshkruat atë që ju tha juve dhe tu citojë çfarë keni thënë që ju jeni në arrest. A e keni përshkruar kështu situatën tuaj? Unë nuk kam qenë në arrest. Unë kam qenë arrestuar prej forcave serbe shpesh herë. Kur në jetën time s'kam qenë arrestuar askujt. I'd ask the court to go with this. Do i kërkoja trupi gjykues që lejoj përgjigjen e këtij dokumenti, të shohim këtë dokument që kemi në ekran, në versionin anglisht është faqja 30444 dhe në versionin në shqip mendoj që është drejt fundit faqja 034253. In your 2014 testimony. Në dëshminë të në 2014-ën, ju është bërë kjo pyetje. Prokurori ju bën këtë pyetje. Çfarë ka ndodhur saktësisht? Përgjigjja që keni dhënë është kjo. UÇK-ja hyri brenda. Pasi që kishin dëgjuar fjalimin në kasetafon, ata thanë se ne ishim në thojza në arrest. A ju kujtohet që ta keni dhënë këtë dëshmi dëshmitar? Në arrest. Plus, kam vretje gjatë marrjes në pyetje atëherë, kur s'kam pas avokat, as kur s'kam pas këshilltar juridik, unë nuk jam jurist. Sir, in this testimony... Dëshmitar, në këtë dëshmi, në fillim fare, ju është informuar dhe ju është thënë që juve do t'jep një dëshmi në një proces penal. A ju kujtohet kjo gjë, dëshmitar? Jo, nuk e di. Nuk, sinqerisht, nuk as me mandë s'kena mujtë me marë se një venda një popullë që luftën për liri, si kur po luftën tash Ukraina, dhe më thonë, dhe të penalizohet. So that's not my question. My question... Nuk është pyetja ime kjo, dëshmitar. Pyetja ime është kjo. Do të thonë, pyetja ime nuk ka të bëj me këtë që sapo that, por thjesht dua të pyes në qoftë se ju kujtohet që në fillim të dhënës dëshmisë tuaj, ju janë dhënë arsye që pse kërkoj që të jepni dëshmi, pra që ju kërkoj të jepni dëshmi në një proces penal. A ju kujtohet kjo dëshmitar? Nuk kujtohet, nuk jam shumë i sigurt. If we can go to the first page. Do kërkoja të kalonim në faqen e parë. Në fund të faqes që kemi këtu përpara. Do you recall at the
prokurorja ka të fikur mikrofonin. Ju lutem shikoni në fund të ekranit. Në fakt ju keni dhënë dëshmi me dy data, me 19 maj 2014 dhe pastaj me 21 maj 2014. A ju kujtohet kjo dëshmitar? Well, do you remember coming? A ju kujtohet që keni ardhur dy herë për të folur? Komunsi. And that you were given this dhe se u zhdën e njëti paralajmërim në fillim të dëshmisë. Në fillim të dëshmive, përpara se filloni me pyetje, të dyja herët u kanë dhënë të njëjtin paralajmërim. A ju kujtohet kjo? Well, you see here, it's... A shihni, thuhet këtu, paralajmërohet se këto janë hetime penale. Jeni detyruar të jepni dëshmi. Jeni detyruar të thoni të vërtetën. Nëse nuk tregoni të vërtetën, mund të ndiqeni penalisht. Nëse besoni se mund të inkriminoni veten si rezultat i përgjigjeve në ndonjë pyetje, atëherë mund të refuzoni të përgjigjeni. Dhe nuk është nuk i detyruar të përgjigjeni një pyetje që mund të ekspozoj personin tuaj apo një të afërm, që mund të shkaktoj dëm të madh financiar apo mund të shkaktoj çelje në një hetim penal. E keni edhe në ekran dëshmitar nëse nuk e kujtohet. A ju kujtohet diçka e tillë? Konsiderohet se jeni ka bani padrejtësi ndaj meje, sepse jeni të duke mbyt për gjonat që kanë kalu 25 vjetë. Kur kemi parasysh, si para jush, këtu ullu në këni një njëri, që ka bo sakrifica dhe flijime dhe pasoja mas shumë të në Balkan, në Kosovë dhe në Evropë, atëherë mendoj se duhet keni konsiderat, sepse detalet të nuk mëjmë e majtë mamë. Këto kanë qenë deklarata që i kanë bo në presionin shpirtënor, emocional, elektoral, të rivarimeve, mledhes, të copave, teshtnave, të antarët familjes, djegun, që ne i këthenin her kokën, her kamën e tëne, her trupin e tëne. Dhe edhe tash, këto, unë e kam bo nështë edhe jashtë vetës time. Deklaratat, mëj me thonë, pa matula, për cilat ndihem keq, dhe kërkoj fali publike, sinqerisht, por që nuk kanë të bojmë realitetin. Sir. Të shmitar, të shohim çfarë keni thënë trupit gjykues. Pra ju na keni thënë se nuk e keni kuptuar çfarë po ndodhte, dhe se nuk keni pasur një avokat apo një jurist, dhe se duhet kishit pasur një jurist. A ju kujtohet që thatë këtë në dëshmin tuaj? Ka siguruar avokatin, ka qenë dashur me siguruar këshilltarin juridik, ka qenë dashur me miseru gjonat, sepse thash jeni kanë duke folur me një kufom gjallë, që ende kam ujt në folë. Unë s'kam qenë, dhe më thonë, okay. Unë kam qenë në fakt kufom, edhe sot jam kufom këto. Sir, and that's what I'm trying... Sotri, këtë përpiqemi të kuptojmë dhe ne. Unë ju lexova shpjegimin që ju është dhënë ju faktikisht, kur filluat të jepni dëshminë. Të dyja herët që këni dhënë dëshmi. Pra ua kanë shpjeguar elementët. A ju kujtohet që ua kanë shpjeguar? Edhe ata sa duket kanë mujt, kanë provu me nxjerr sa më shumë elemente fajsuese për UÇK-n, rënduese për shka nuk diun. Sir, as Zotri, këtu ju është thënë që po jepni dëshmi në proces penal dhe se ishi detyruar të thoni të vërtetën. Po ashtu thatë që do të kishit një avokat. Por ama, nëse shojim fjalin tjetër në ekran, thuet se jeni këshilluar, se nëse keni pasur nevoj për një avokat, për shkak të përgjive tuaja, ju mund të punësonit dhe të konsultoheshit me një avokat. A ju kujtohet të ju dhënë kjo këshill për para se të ju bënd të pyetjet? You also mentioned about what the purpose...
Po ashtu folot për qëllimin. A e kujtohet ju kanë thënë që ky është proces penal ku duhet thënë e vërteta dhe duhet të reguar sa më sakt faktet që mundet të kujtonit? Nëse nuk e kuptonit pyetjet ju drejtuan, duhet të kërkonit që pyetjet të riformulohej. Nëse kishte ndonjë dokument apo një provë që të ndihmonte për të përgjigjur sa më sakt apo të kujtonit sa më mirë faktet, ju duhet të njoftonit për këtë. A ju kujtohet tua ka dhënë të gjitha këto këshilla përpara se të fillonin me pyetjet? Gjithmonë e tham të vërtetën. A marë për asu shmimin. Dhe nuk më kujtohet që më ka dhënë këshilla tila dhe jam brëngos se në çfarë gjendje shpirtënore, familjare, emocionale, do më thanë, duke më ledhë ku foma, trupa djegun, do më thanë, më kanë marrë në pytje që unë konsideroj kjo është edhe një shkelje drejtave të njëriut. A ju kujtohet që në fund të dëshmisë suaj, në të dyja ditët, në fakt ju betuat dhe ju e nënshkrua deklaratën tuaj në fund të faqes, fakt që e kishte lexuar proces verbalin me ndihmën e përkthyesit dhe thoni që është dëshmia ime dhe se e nënshkruanit këtë proces verbal pas një kundërshtim. A ju kujtohet kjo? Kujtohet që më ka pyet kush për betim, as që ka më asnjë betim. Aty ku është në nënshkrimi im, edhe më rrutlu bota, unë e thamë që është në nënshkrimi im. Nuk e maj. Dhe më thonë, me asë një shmim. Mirë po, dhe diherë po për sëris. Momenti, gjendja, zhvillimet, situata familjare, personale, që jam morën pytje, 90% këtu në deklarata që i kam bo mas lufte, dhe më anë nuk kam qenë normal edhe në gjendje me thonë vërtetën. Por tash, jam i gatshëm mu balafacu me gjdo gjo, sikur që kam qenë i gatshëm dhe gjdo dite kam qitë në tavolinë, në të rezë, jetën time me dhonë për lirinë e Kosovës. Jetë ajo është s'ka vleftë. Edhe sot që jam këtu, thash jam kufom, s'kam asë një vleft. Edhe në fakt, nuk e dipë se jam gjallë, asë nuk ligë shtona, jam shumë i guzimshëm, sepse unë jam i përgatitun, dhe kam qenë i përgatitun për çdo sakrifice në dhonë jetën. Mirë po asë një herë, dhe më thonë, ta etiketoj, dhe një los ushtrin titanike, epike, çlirimtare dhe heroike, që është ushtria ndër më të pastrat në historinë e luftrave botënore, është ushtria shërimtare e Kosovës. You said that you could... Pra, ju thatë që mund ta konfirmoni në shkrimin tuaj. Do lutesha që të shkonim në faqen 03244, është intervista e 19 majit. Në shkrimi nuk është tek shqipja, është vetëm tek versioni në anglisht. So your initials. A shihni dhe inicialet në fund të faqes, zotëri? I shihni? So you initialed everything. Pra ju keni sigluar, keni nënshkruar çdo faqe të dëshmisë suaj. Shkruar çdo faqe është në shkrimin im. Prokuroria. Ash në shkrimi juaj në ekran? Në faqen 0344. 4.
Do you recall who? A ju kujtohet kush ka thën konkretisht? Se jeni në arrest apo se jeni të ndaluar? Kush ua ka thën këtë? Nuk na ka thënë që jeni në arrest, por që duhet ndalemi të bisedojmë, edhe kena nevojë me bisedu me ju, na ka thënë personi numër 1. Well, nuk është se kishin vetëm nevojë të bisedonin me ju. Kur jemi takuar të premten, na fat se nuk ishit të sigur çfarë fjalësh u than tamam. Nuk ju kujtohet saktësisht a than jeni në arrest apo të ndaluar apo do ju bëjmë pyetje. Kur biseduam në fundin e javës së kaluar, ju nuk ishit i sigur tamam si cili prej këtyre formulimeve u përdor. Pra, mund të ketë qenë ose në arrest ose i ndaluar, apo jo? Uloj, më thonë në arrest, mund të gënjej. Shtu që qëllimin, unë e flasë për qëllimin, e ndalimit tonë ishte biseda, me ditë kush jemi na. A kanë mesin tonë njerëz që kanë mujtë me qenë dëshimt. Dhe më thonë, dhe më thonë drejtën mund ka ardhë mirë, se s'kemi dashtë me shku për Prishtinë me atë hipotekë, sepse kishte zëra jashtë Prishtinë, nga diaspora, patriotat në thojza, që s'monin marrë me luftur në Kosovë, po banin deklarata jashtë Kosove, se jo këtë delegacion kështu, jo Rogova kështu, jo LDK-ja kështu, jo UÇK-ja kështu, dhe më thonë, ishte një mal i akuzave. Sir, I just want to stick with... Ti të fokusohemi tek pyetja, ju lutem. Gjithë që duhet me fol, sigur me konë në shkollë fillore. Well, if you mean by that that... Në që se keni fjallën që ka regula në gjykat, ka regula. Duhet i zbatojmë të respektojmë të gjithë së bashku. Besoni që respektoj, sepse ju nuk e keni themelu këtë gjykat. E ka themelu politika, është dikush tjetër për mbi ju që ka themelu. If we can just... Fokusohemi tek momenti kur delegacioni u ndalua dhe zonja të dërguan mbrapsht. Antarët e UÇK-s që ishin pranishëm, a kishin armë? Ata shëqërusit kishin armë, ndoshta kanë pasë ka një armë. Personin din nuk i kam pa armë, tjere si kam pa armë. Ata që ishin në armë, ndoshta ishin ka balafaqohen se kishte gjujtje nga forca serbe dhe ka balafaqohen me ushtrinë serbe edhe paramilitarë serbe për më mbrojt popullatën civile. Kishit celular, telefon mobil me vete apo personat të tjerë në delegacionin tuaj kishin ndonjë telefon me vete? Kishin disa, se nuk e kam, më thanë drejtën, nuk e kam majt evidencën, asë e kam kontrolu, sekretarë delegacionit kam pas preokupime tjera, dhe më thanë, atër ka qenë telefonat 063, në kohën e Serbisë fashistët Miloševićit. Did the KLA... Antarët e UÇK-s u morën telefonat kur ju ndaluan? A ka dikush në thirrje, në numër dyshimt? Sigur që po i merrni edhe ju tash telefonat njerëzve në Kosovë. Do më pa, më marr informacione, më mbjell informacione. Do të thonë edhe po ajo është e rëndësishme se telefonat më thon drejtin në atë zonë nuk ishte valë.
Na thojmë nuk ishte valë, nuk ishte mundësi me pas në asë lidhje. Vili nuk në kanë punu ma dhe kërë kemi dalë në kodrë që qavicë. Atër kanë arë valët. Ishin shumë dëmët. When you were... Kur ju ndaloj u QK-ja, tha se kishin disa pyetje të tjera për ju. Ju, a ishit i lirë të largoheshit? Pra, nëse donit, a mund të largoheshit? Në në thanë se duhet më shkuë, me vipë makina dhe më shkuë në një fshat tjetër. Të dhe na, s'kishim as një arsim, më larguas me ikas, as një shqecim, se ishim me ushtrin tonë, me njerës tonë. But if you had por ama nëse ju do kishit dash të largoheshit, a mund ta bëni dot këtë? Kanon tash për shemb pa provu, ndoshta kisha nisë ose s'kishim kishin alu, po domthonë nuk e kam as menuar me u largu se unë bilione, unë kam dash të largohem në fundin nga aty. Se unë kisha marrë përgjegjësinë me qenë krye delegacionit. Se kur që kesha marrë përgjësin, me qenë në krye të gjitha rëziqeve gjatë vitit 98 dhe 99 në Kosovë. Përveç aty në luft, në Prishtinën politike, në Prishtinë, unë e ka qenë personin numër një që i ka marrë përsi për gjitha rëziqet në Prishtinë. If we can... Shohim në të njëjtin dokument, faqen 3-4-2-5-7 në anglisht, dhe filloj në fund të faqes 0-3-4-7-3 në Shqip. Më falni, 0-3-4-2-7-3 në Shqip. And for the English, për anglishtën do të shkojmë pak më lart. Dëshmitar, a ju frifres kujtesën kjo? Për pjesën që a mund të largoheshit, prokurori ka pyetur, ata thatë që ishit në arrest, a bën gjë tjetër për ta mbështetur këtë arrestim? Dëshmitari, po, na thanë të dilnim jashtë, pasi na kishin futur në vetura të ndryshme. Prokurori, pasi që ju kishin thonë që të dilnin jashtë, a i keni ndjerë vetën se të paraburgosur? Dëshmitari, po, unë absolutisht nuk kam besuar se një gjë e tillë mund të ndodhte, sepse nuk kishin bërë asnjë gabim. Ne vetëm sa kishim marrë rrezikun dhe kishim vënë jetën tonë në rrezik për të qenë bashkë me civilët. Prokurori, personi që ju tha që të dilni të jashtë, a kishte ndonjë armë? Dëshmitari, mund të kemi pasur, unë nuk pash asnjë armë të Hashim Thaçi. Ai ishte me veshje civile. Por antarët e tjerë të UÇK-s që ishin jashtë ishin me armë. Prokurori, a ju vendosën ata në makina? Dëshmitari, po, ishin 13 persona dhe na vendosën në makina të ndryshme. Prokurore, po çfarë ju pengoi ju personalisht dhe antarët e tjerë delegacion që të largoheshit prej aty? Dëshmitari, nuk guxova, se QK-ja ishte jashtë, na kishte rrethu me makina. Prokurori, a ishit i ndaluar? Dëshmitari, po, na morën telefonat dhe na futën në ndërtesën e shkollës. Pra, a ju freskon kjo kujtesë lidhur me deklaratën e largimit? Pra, a mund të largoheshit apo jo? Dhe ju keni thënë jo, nuk mund të largoheshit, na kishte rrethuar UÇK-ja dhe ishin të armatosur. Si që të largoheshit? Dhe absolutisht e demantoj fjalën arrest se unë sa herë jam arrestuar nga forcat serbe, ata më kanë lidhë durët dhe më kanë arrestuar, më kanë qënë në stacion policisë. Dhe më anë, ajo është arrest. Dërsa nëse të dikush du të marrë me ne me bo një bised, nuk mendoj se mund të quhet arrest. E asë ma pak burg, ose burgosje. Edhe njëherë po thamë,
kategorik jam. Sepse kam menuar atëre, kam pas kohë me menuar masi kam bërë varrimin e familjeve të mi, dëmët antarve, edhe masi i kemi sanun pas edhe lutës, kam pas kohë me menuar me këtë memorien, dhe më thonë, asë një moment aty, nështë ta më kanë bësyt, por edhe kam dosht me godit për zam Hashim Thasin, sepse kemi qenë edhe rival politik, edhe fushata, edhe ku ta dihune, por nuk e kam pa, se nuk jam unë avokat i presidentit tonë në rum Hashim Thasit, ka avokat të vetë, por unë jam i obligum, me thonë të vërtetën, nuk e kam pa në Qirez Hashim Thasit. Edhe sa arë të më pytni, do të keni këtë përgjigje nëse edhe në pushkatani. I understand that was... E kuptoj. Nuk kisha pyetje për Zotin Thaçi, nuk s'po ju pyetja për Zotin Thaçi. Unë po ju pyetja, nuk do të flasim një herë, si zotri. Unë po ju pyetja, nëse ju kanë mbajtur të ndaluar dhe a ishit i lirë të largoheshit, dhe ju thatë që nuk ishit asnjë qëllim për të larguar, ama në të shmin që keni dhënë më përpara, keni thënë, nuk e besoja që po ndodhë të diçka e tillë, se nuk ishim bërë asnjë gabim. A ju kujtohet që e keni thënë këto? Ose kanë ndonjë dyshim, ose kanë pas dhe manë në ndonjë dyshim, a dyshimet në logjikë janë e vetëmja mënyrë për marrë të vërteta, dyshimi. Edhe kanë pas drejt me dyshu për më mujtë marrë të vërteta, që kanë ardhë mas dy ditve, kanë ardhë të vërteta se delegacion e shkajtësisht okej. Dhe më thonë edhe asë që kam provu, asë që kam mënu me ikë. Ikëja për mu nuk eksiston. Kur një teme s'kam ikë. Asë nuk di qka është ajo. As në rëzishe, as kur i më rëthu nga policia serbe, as demonstrata, as në luft, as kur njetë time. Se na këna bo këtë punë me dëshirë, me vëllnet, me qëllim. Shtu që s'kishim arsymi ikë, e as ma tepër, kur unë isha në krytë delegacionit. Unë me ikë e shokët Milan aty, të kodi shqiptar nuk eksistan. You mentioned that you thought që na vendosën në makina dhe ju çuan tek ai vendi tjetër. Pse? Po pse nuk u kthyet ju tek makinat që kishit pas vet makinat tuaja? Pse ju vendosi u çkojan për makina? I kanë marr shoferat dhe i kanë dërgu zonjat e ndërruame, edhe gazetarët, domthonë është dasht mi kthyes ata s'kan mujt me shku kom nga Qirezi në Prishtinë. Edhe me ato makina janë kthy dhe pjesarë të UÇK-s na kanë vendosë në për makinat e tyre dhe na kanë dërguë në bajicë. And when you were... Kur ju quan bajicë, kush ishte në makinë e ju? Më kujtohet që makinë në ka drejtue Suleman Selimi, ka qenë edhe dikush me mund makinë, nuk jam shumë i sigurt kush ka qenë. Më besoni që nuk jam shumë i sigurt kush ka qenë. Edhe nështë ta kish pas me qenë e pa drejt, kur nuk jam i sigurt me përmen emnat njerëzë. Thonë, ma mire marë përgjësin vetë, dënimin vetë se me fjallët e mija me pas dikush pasoja të i përmen emnat që s'jam i sigurt. I understand that you're not sure now. E kuptojmë që si kujtohet tani, por a i kujtohet që keni edhe në dëshmi 9-10 vjeta më përpara, në vitin 2014 ju keni thënë që keni qenë makinë Recep Selimin. Tash, jo pse Recep Selimi është këtu, se ju mund të mëndoni që jam subjektiv, por a i person që ka qenë makinë në mu, që nuk jam i sigur që ka qenë Recep Selimi, është sjell me mu, sikur me prindin e vetë. Ma dje, du me të regu një detalj që se kam thonë kur, isha shumë i jetur, sikur tash që s'na këni sjell as kafe,
do më thonë këtu, e mendoj se është një më nësil nga një kafe të gjithve, pa dasht me ndërhyrën në regullat e juja, kërkoj ndjes nëse është ndërhyrje, do më thonë e kam pa një paraderet një shtëpije, shqitmin në disa pije. Isha jetur dhe ai person e kam lutë thash ma blej një pije, ka zbrit, ma ka qelë pijen edhe unë e kam pije, dhe më thonë, se pas asë një problem. Asë me shoferin, asë me ai që ka qenë aty. Por nuk jam shumë i sigur, se nuk e kam njoft Recep Selimin, se kësha pa kur njëtën time. Well, you said the person. You thought person me cilin vozitët ishte i sjellshëm me ju. Ai kujtohet nëse shkumbyhet në një fjalë, në një llafë me këtë person që ju më për i kujtohet, i duhet të presim, ju lutem, të presim përfundimin e fjalës së jo vetëm që përkthyesi nuk e merr dot, nuk ju ndjek dot, por kemi edhe një proces verbal që zbardhet në koreale dhe nuk reflektohet kjo në proces verbal. Njëherë, a ju kujtohet të keni biseduar në makinë drejt rrugës për në Bajic me personin që më herët e keni identifikuar si Recep Selimi? Selimi. Lidhur me ku punoj si profesor, japë mësim, çfarë lëndë japë në shkollë, në manë krejtësisht normal, sikur se që bisedojnë dy vllazë. Asë gjëtë kjesë. Do you recall asking that person? A ju kujtohet a keni pyetur atë person? Pse na keni ndaluar? Pse jemi në arrest? Edhe që a bëre të ditur që ishe zëvëndës kryetari i parlamentit, kryetari i partisë liberale, se ishit pjesë një parti që njëjtë nga Brukseli. Pra, a ju kujtohet t'ja keni bërë të pyetje? Ata kanë ditë, sepse Partia Liberale e Kosovës ka qenë partia mas LDK-s që ka qenë organizatorë për mrena, jashtë kemi qenë kampion në skenën politikët Kosovës. Edhe nuk kam qenë une personalisht tjertë, antarë delegacionën ka mujtë me qenë matë pa njërë, por une kam qenë publik edhe më kanë njoftë. Por thashë se biseda ka qenë krejtësisht normale, krejtësisht në frimën, sikur që bisedojnë dy miqë, dy vlazën. Well, do you recall previously just... A ju kujtohet që më herë të keni përshkruar këtë bisedë, jo si vlezër, por kur i tha pse më keni arrestuar, i tha nuk keni të drejtë me bë pyetje, se jeni në arrest. A ju kujtohet kjo? A ju kujtohet që keni thënë këtë? Nuk më kujtohet. Can we go in the document to... Shkojmë në dokumentin me numër 034258 në anglisht dhe 034274 në gjuhën shqipe, lutem. The prosecutor says, go. Prokurori thot, vazhdoni, folën personin që ishët për krajush, ju e një përgjigjur, e pyeta Selimin, kush ishte, dhe ju më përgjigjur, guri, e pyeta, ku ishim, në cilin fshat, a ju përgjigj që nuk shatë të drejt të bëja pyetje, se isha në arrest. Unë i thash, unë, zvëndës kryetari parlamentit, kryetari partisë liberale, që është lidur dhe me liberalet e Brukselit, a i tha po. A ju kujtohet kjo? Nuk më kujtohet, në tojmë. Jo, 25 jetë më bëtë një... Unë me tanë drejten, për shumë gjona me më pytë këto ditë, 3 ditë shë kam banë hagë, nuk e di. You indicated that you were... Ju? Thatë që ju quanë në Bajic. Ku konkretisht? Ku ju quanë konkretisht kërë më bërritët në Bajic?
Quaj shkolla fillore me gjeni, fshati Bajic. And was that all of the Kjo ishte për të gjithë delegatët që ishit në qeres, pra të gjithëve ju shkuan në shkollën fillore në Bajic? Në një hall, si korridor, pak më në hyrje, pa hyn klas. Edhe aty kanë qenë dokarrika, jemi ul, më në shkollë, të gjithë bashkë. Did Recep Selimi, was he there? Po Recep Selimi, a ishte aty? Did he have your... A kishte ai lidhje me letër njoftimin tuaj, pra kur tha që na morën letër njoftimet, a pati ndonjë përfshirje ai në marrjen e letër njoftimit? Letër njoftimet ne kam lidhur personi numër 1 dhe Recep Selimin fare sa kam taku në Qeras. Pastaj Recep Selimi ne ka kthy të gjithve me shumë mirësjellje, tu na quajt profesor, urdhënoi letër njoftimin, jeni intelektual, në ka kru falje dhe në ka këthy letër njoftimet gjithë. Well, prior to giving back... Para se të këthen letër njoftimin, para se të këthen të letër njoftimin, a ju bëri në një pyetje, ku drejtua si profesor, apo intelektual, a ju bëri në një pyetje? Në të fjallë. Edhe s'ka në bëha të beseda së pytjes. Ka qenë pas ditë e vonë. Zënja prokurore, duhet bëjmë pushimin e paradites. Në qëfës është moment i përshtatëshëm? Prokuroria, po pa tjetër. Gjykatës në regu, dëshmitar, tani kemi një pushim gjysmore, që në më edhe ju të pushoni pak, falem derit. Asistentja e gjykatës të shëqëroja salës e gjyqit. We are adjourned until... Bëjmë pushim deri në orën 10:00. Sekretaria të gjithë më kanë.